Të bekuar është Perëndia e gjithë, tani dhe për herën e jetës të jetëve. Amin. O Zot, dëgjo faljen time, veri veshje lutjesime si pas të vërtetës sate, dëgjom si pas drejtësisë sate, dhe mos hynë në gjyq me shëbërtojnë tëndë, se asnjë gjallë nuk do të dalit drejt përpara teje, si armiku ma ndoqi shpirtin dhe ma rrëzoi jetën për dhe, më vuri në vendet e errta si të vdekurit prej kohe, shpirti mu trishtua dhe zemra mu trondit. Kujtova ditët e lashta, mendova gjithë veprat e tua, sille ndërmend punët e durave të tua. I shtriva dua drejt teje, shpirti im ka eti për ty si toka e thatë. Dëgjom shpejt, o Zot, muzufrima, mos e kthe me njanë fytyrën tënde prej meje, që të mos bëhem si ata që zbritën në varr. Bëj që të dëgjoj për dëllimin tënd në mëngjes, se me ty shpresova. Tregom, o Zot, udhën ku duhet të eci, se me ty e kam varur shpirtin. Shpërton për amikëve të mi, o Zot, se të ti kërkova streh. Mësom të bëj dëshirën tënde, se ti je Perëndia im. Fryma jote e mirë do të më dheheqë në vend të drejtë, për emrin tënd, o Zot, gjallërom. Si pas drejtësisë sate nxirr shpirtin tim nga trishtimi, dhe si pas mëshirës sate shfaros armiqtë e mi, dhe shkatërroj të gjithë ata që hidherojnë shpirtin tim, se unë jam shërbëtori yt. Perëndia është Zoti dhe u shpajtën e, i bekuar është ai që vjen në emrin e Zotit. Perëndia është Zoti dhe u shpajtën e, i bekuar është ai që vjen në emrin e Zotit. Perëndia është Zoti dhe u shpajtën e, i bekuar është ai që vjen në emrin e Zotit. Perëndia është Zoti dhe u shpajtën e, i bekuar është ai që vjen në emrin e Zotit. E ani letireni pra me lindës është, dhe të përunjur leti bie me gjunjazi, dhe me pendim të thellë leti themi me shpirt, zonjë me shironjë se dhe mjeto dhe shpëtona, eja se u bytë kret, nga mëkatet e shukta, mos na largon e besnikët e tu, se s'kemi tjetër, shpresë dhe ndihmëse. Lavdiatit e birit edhe shpirtit të shenjtë, Krishti unë gjallë së vdekurësh, me vdekje shkel, e lirë dhe të varosurve, jetën u fali. Tani e për herën e jetët të jetëve, amin, do t'i lecitim ku do virgjëreshë, çudit e tuan e të pabyerit, se por të mos ta kishe dalë mbrojtëse, si do të shpëtoni vak prej kaqësiqesh, dhe kush do të na ruante, që më tani të lirë, prej teje pra stargojeni as pak, se besnikët po i shpëton, gjithë nga çdo Përdëllem o Perëndi sipas përdëllimit tënd të madh dhe sipas dëmshurive të tua të shumta shuaje paudhësinë time. Laj më krejt prej paudhësisë sime dhe pastron prej mëkatit tim, se unë e njoh paudhësinë time dhe mëkati im është përpara meje kurdoherë. Te ti vetë mëkatova dhe të keqen e bëra përpara teje, kështu që ti je i drejtë në fjalët e tua dhe i kthjellët në gjykimin tënd. Se ja të kuzura në paudhësi dhe në mëkate më lindin nëna ime, se ja të kdeshe të vërtetën, të pa treguarat dhe të fshetat e urtësisate mi tregove. Spërkat më me hisop dhe do të pastrohem, lajmë dhe do të bëhem më i bardhë se do bora. Bëm të dëgjoj gëzime nga zëllim dhe do të më gëzohen eshtrat e dobësuara. Kthe fytyrën tënde nga mëkatet e mi dhe shuaj gjithë paudhësitë e mia. Krijo zemër të pastër tek unë, Perëndi, dhe për të rit frymë të drejtë nga thellësitë e zemrës sime. Mos më hidh larg fytyrës sate dhe mos e hiq prej meje shpirtin tënd të shenjtë. Jep ma prap nga zëllimi në shpëtimit tënd dhe forco me frymë sunduese. Do të mësoj të pa ligjve udhët e tua dhe të pa bese do të kthehen tek ti. Shpëton prej gjakrash o Perëndi, Perëndia i shpëtimit tim,
Gjuha ime do të lavdëroj me gëzim drejtësinë tënde. O Zot, çelbuzët e mia dhe goja ime do të lëçit lavdin tënde, se po të kishe dashur therore do të kisha prur, por ty s'të pëlqejnë therore me djegje të plot, therore ndaj Perëndisja shpirti i dërmuar, zemrën e dërmuar dhe të përullur, Perëndia nuk do ta përbuz. Bëj të mirë o Zot Sionit sipas mirëdashjes sate dhe le të ndërtohen muret e Jerusalemit. Atëherë do të pëlqej therore drejtësie, dhurata dhe therore me djegje të plot. Atëherë do të sjellin viçër mbi altarin tënd. E përmbishoj të ylindës e shpëtona, I mbytur pengasjeve si në det, me ti po përiki dhe prej teje kërkoj shpëtim, Unën dhe zonjë mirëgjereshe, për çdo rreziku rrezi e shpëto më ti. E përmbishoj të ylindës e shpëtona, Pësimet më mbushën me turbullim, dhe shpirtin më mbytën me mërzitje dhe dëshpërim. O ti që të somë o zonjë, me ngushëllimi dhe paqen e birit tënd. Lavdiratit e birit edhe shpirti shenjt, të lutem o zonjë o shërmari, që linde I sujit, ti shpëtome nga çdo rrezik, me ty po përiki dhe të lutem, me tërë forcën e zemrës e shpirtit tim. Tani e për herë e në jetë të jetëve amin, si shpirti dhe trupi keq mu sëmur, pra ti më shiro më edhe syri mbi mua hidh, kujdesu për mua virgjëresha, e mirë vete dhe nane të mirit birë. E përmbishoj të ylindës e shpëtona, si për kraje dhe mbrojtje të jetësime të kam, ty o virgjëreshe kulluar, ti pra me qeverit, dhe në limanin me shpijet, se ti nga falë do të mirë, ti besikët bëreri mbron zonjë ylindëse. E përmbishoj të ylindës e shpëtona, po të lutem o zonjë, që të soje shpirtin tim, dhe pusho ma shotën e zemrës, se po më bie zalim, se ti o zonjë Mari, ke lindur mbretin e paqes, shpëtimtarin Zotin Krishti, o ylindëse. Lavdiratit e birit edhe shpirti shenjt, mirë përvestimine, që për çdo mirësi, pasurit të gjitha të mira, të jeta të gjithëve, se ti në tome ke, se ti ke lindur të fortin, shpëtimtarin Zotin Krishti, o ylindëse. Tani e për herë e në jetë të jetëve amin, me sëmundjet e liga dhe çfarë do pasion, dërgjë muni mjeri o zonjë e jashtëron më ti, se s'të mungon asgjë I ke të gjitha të mira, jetë e saktë për çdo shërim ti o ylindëse.
Gjithë të krishteve shpresar dhe ortodoksi banoj dhe ndodhe në këtë qytet manastir, spitin e miraturësve dhe akademishkin e fëmijëve, e noritët e pitrovët dhe ndimtarët i këtij manastirit të shenjtë. Më shiro, Zot, më shiro, Zot, më shiro, Zot. Se ti e Perëndi mëshirues dhe njëri dashur dhe ty ta drejtën lavdin, adit e mirit dhe shpirtit të shenjtë, tani e për e në jetës të jetëve. Amin. Ti e ndërmjetim, fortesje tronditis din, buro për dëllim, o mbrojtje besnikëve, të thëresim prap me ma, virgjereshe zonje, ylindëse, shpëtona nga çdo e me çdo rrezik, Se ti e vetmja për krasën, e përmishën të ylindëse shpëtona, që Maria ylindëse, ti që nga ke lindur kapedanin e mat, zbute shotën e pësimeve, që të soj valat e mëkateve. e përmbi shëjtë ylindës e shpëtona, zonja na shpëto, virgjëresha dhe ylindëse, prej elmeve dhe rreziqeve, se ti ke lindur shpëtimtarin pa që prurësim. Lavdiatit e birit edhe shpirtit qëj, jengullë largot të mëkateve ylindëse, me ditën të dhe jetë të dënëse, ti që ke lindur diellin e para jetëshëm. Tani e për herë e në jetët të jetëve, amin. Zonjë na shëron nga pësimet e sëmundjeve, na mëshiro dhe na vizito, edhe shëndeti na dhuro me ndërmjetimin tënd. E përmishëjnë të ylindës e shpëtona, ati u lut, se prej vdekjes na shpëtoj, si u dhanë thonjë të vdekjes dhe vetëm. Prapë tani shpirtin tim ta shpëtoje, nga shkatërimi i vdekjes zërmonjëse, dhe nga armiku zemërlik, Bijyt e Zoti ynë o ylindëse. E përmbi shëjtë të ylindës e shpëtona, si mbrojtëse, ty të diderojtëse, të sigur të virgjëreshë për jetën. Ti shpërndan gjithë nga sjet e liga, edhe veprimet e demonëve i dëbon, pra ty të lutem gjithë një, ti shpëto më prej gjithë pësimeve. Lavdiatit e birit edhe shpirtit qëj, forte e segur, ty të kemi ylindëse dhe shpëtim për shpirtet tona të plotë, dhe kur shëllim në mjerimet o zonjë, dhe në rëpsirën me dritën nga zëllon, pra ti o zonjë dhe tani, nga pësimet e rreziqe ti na shpëto. Tani e për herë e në jetët të jetëve, amin. Në shtrat tani, i sëmur është trirë jam, dhe për trupin tim shërim nuk gjëndet. Vetëm pra ti që ke lindur për botën, një shpëtimtar dhe një mjek të sëmundjeve, pra ty të lutem dhe tani, ti më ngrer nga lëngatat ylindëse. Shpëtona ti, prej çdo rreziku ylindëse virgjëreshë, se të njëjtë pas Perëndis, ty të përgjunjemi, se ti e fortesë që nuk tundesh. Ylindëse, ti që në ditët e fundme tani ke lindur, shpëtimtarin Zotin Isu, dhe fjallën çuditërisht, për ne ju lut, me guximin e nënës. Mëshirona o Perëndi, sipas mëshirës sate të madhe të lutem dëgjo dhe mëshiro. Mëshiro, Zot, mëshiro, Zot, mëshiro, Zot. Lutemi edhe për kryepiskopin ton Anastas, episkopin ton Asi dhe gjithë vllazërin ton më Krishtin. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison.
mëshirë, paqe, shëndet, shpëtim, vështrim, ndjes dhe falje të mëkateve shpëtorëve të Perëndis, gjithë të krishterëve shprestar dhe ortodoks që banojnë dhe ndodhen në këtë fshat manastir, tenoritët, epitropët dhe ndjentarët e këtij manastirit të shenjtë. Mëshiro, Zot, mëshiro, Zot, mëshiro, Zot. Se ti je Perëndim mëshirues dhe njëri dashës dhe ty ta drejtëm lavdin, Atit e Birit dhe Shpirtit të shenjtë, tani e për në jetë të jetëve. Amin. Mbrojtje pa turpëruar e të krishterëve, ndërmjetimi pa ndërprerë ndaj krijuesit, dëgjoj zërat e lutjeve të mëkatarëve dhe arritësi e mirë, për të na ndihmuar ne që të tërhesim me besë. Si do të ndërmjetosh dhe shpejto të lutesh, o i lindëse, Që mbron nga herë ata që të nderojnë, që prej rinjësësi me shumë pasione më luftojnë, o ti përkramë dhe shpëtome, o shpëtimtari. që prej rinisësi me shumë pasione më luftojnë, por ti përkramë dhe shpëtome, o shpëtimtari. Ju që urreni Sioni, kini turp nga Zoti, se do të thajeni si bari prej zjarrit. Ju që urreni Sionin, kini turp nga Zoti, se do të thajni si bari prej zjarrit. Lavdiratit e Birit edhe Shpirtit të Shenjtë, me anën e Shpirtit të Shenjtë, me rjetës do shpirt, dhe me pastrim lartësohet, dhe mistikisht riqohet, për njësisë të trinisore. Tani e për herë e në jetët të jetëve, amin. Me anën e Shpirtit të Shenjtë, mbledhim burimet e hirit, që vaditin të krijesa për hilingje jetë. Do ta kujtoj emrin tënd në gjithë brezat e brezave. Do ta kujtoj emrin tënd në gjithë brezat e brezave. Dëgjobi dhe shiko dhe ule veshin tënd, dhe harro popullin tënd dhe shtëpinë e atit tënd, edhe do të dëshirojë mbreti bukurinë tënde. Emrin tënd do ta kujtoj Në gjithë brezat e brezave. Dhe që të bëmi të dej për të gjuar ungjillin e shenjtë, Zotit Perëndison lezi lutemi. Mëshiro, Zot, mëshiro, Zot, mëshiro, Zot. Kur të së drejtë në të dëgjojmë ungjillin e shenjtë, paqe në të gjithë. Dhe në shpirtit tënd, Këndimi prej ungjillit të shenjtë, sipas Lukait, le të vëmëre. lavdimë ty, o Zot, lavdimë ty. Në atë ditë, ku ngri Mariama dhe vajtë me ndësinë, malësinë e qytetit të Judes, edhe hyri në shtëpi të Zaharis, edhe përshëndetje Elisavetën. Edhe Elisaveta kur dëgjoi të përshëndetjet e Marisë, ku është ndërthyer në barkun e asaj. Edhe Elisaveta mbush me frymë të shëndëruar, edhe vërtet me zë të madhe dhe tha, e bekuar jeti mes të grave, edhe bekuar është pema e barkut tënd. Edhe nga më njau kjo punë, të vija ma Zotit tim të punë, sepse na sa po e vlezaj të përshëndetur e ka në veshët e mi, po shë kërteu me gëzim në barkun tim. Edhe luma jo që të besoj, sepse do të mbushet e ka jo që ja folur nga Zotit. Edhe Mariama tha, shpirti im adhuron Zotin, edhe fryma im nuk gëzua më Perëndim, shpëtimtarin tim, sepse shkëristyt në të krunjë të shpëtores së ti, sepse
gjithë breza do të më lumërojnë. Sepse i fort i bëri punë të mdate punë, edhe emri ati është i sheltëruar. Edhe Mariama mbeti bashkë me të afro tremuar, pastaj u kthye në shtëpinë e saj. Tani e për herë e në jetë të jetëve, amin. Me ndërmjetimet e ylindës e so më shirë plotë, shuaj mëkatet e mia të shumta. Përdëlyes përdëlem o Perëndi, sipas përdëlimit tënd të madh, dhe sipas dëmshurive të tua të shumta, Shuaje pa udhësinë time, mos më ne veritani, pa mbrojtje o Virgjëreshe, zonjë dhe ylindëse, e aprite lutjen e shërbëtorit tënd. Helmi më për mytikrej, nuk i duroj dot më, si gjetimet e demonëve. Stregje kundi gjej, asku të përhike i varfërik, luftën rreth e rrotull ka, tjetër ngushëllim gjetë kënusho. Zonjën të botës, ti shpresë mbrojtje për çdo besnik, mos ti përbos pra të luturat, në mëshirë dhe shpëtim. Kushdo që vrapon drejteje, nuk largohet i turpëruar, ylindëse Virgjëreshe kulluar, të lute për hirin hynor, dhe merr dhuratat sipas kërkesës që drejtoj tek ty. Ti e gëzimit të mërziturve dhe shërimit të sëmurëve, o ylindës e Virgjëreshe, spëtoje qytetin dhe popullin tënd, o paqja e luftonjësve, o qetësimit të munduarve, dhe mbrojtja e vetme besnikëve. O Perëndi, shpëtoje popullin tënd dhe bekoje trashëgimin tënd. Vështroje botën tënde në mëshirë dhe mshuri. Lartësoje fuqinë të krishterëve ortodoksë dhe dërgomin e mëshirët e tua të pasura. Me ndërmjetimet e zonjës tonë të pacënuar, ylindës dhe gjithmonë Virgjëreshës Mari, me fuqinë e kryqit të çmuar dhe të vërës, me mbrojtjet e fuqive qellore të çmuar dhe të patru, me lutjet e nderuarit të lavdëruarit profetit pararendësit e pagzorit jon, të apostëve të shenjtë të lavdëruar dhe të gjuar, protokryfeve Pjetër dhe Pavël, të apostëve Qesarit dhe episkopit të Durrësit, tetërve tanë të shenjtë, tetërve tanë të mësuesit të mëdhenj ekumenik dhe erarkëve, Vasilit Madh, Grigor, Theologu dhe Joan Gojartit, të patriarkëve të Aleksandris, Athanasit, Kirilit dhe Joan Bërtëllimtarit, të Qutibërdhëshëm Kollit kryepiskopit të Mirës Liqis, dhe Shën Spiridonit episkopit Trimithundës, Nifonit Patrikut të Konstantinopojës, të martirëve të shenjtë të lavdëruar dhe mundës të shkëlqyer, të martirëve të shenjtë të lavdëruar dhe mëdhenj, Gjej Trofeprurës, Dimit të Mirovlitit, Teodor Tironit dhe Teodor Stradilatit, të martirëve të shenjtë Lefterit të Vlorës, Asit të Durrësit dhe Kozmarit nga Etolia, të martirëve të shenjtë Anaktit dhe Joan Vladimirit, të martirëve të shenjtë Rin Nikodhimin Berat dhe Kristo Kopshtarit, tetërve tanë shënar dhe Yprurës, tetërve tanë shënar Joan Vukuzeli dhe Nifonit nga Lukova, të i prindërve të shenjtë të drejtë, Joakimi dhe Anës, Oshërinar Joaniki,
Hiro dëshmor një kandri mirës, shën Silvia që lusim sot dhe gjithë shentorve dhe tu. Ty të lutem oj vetëm shumë shirëshëm Zot, dhe gjona në vëkatar që vët lutem dhe më shirona. Më shiro, Zot, më shiro, Zot, më shiro, Zot. Lord have mercy, Lord have mercy, Lord have mercy. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Më shiro, Zot, më shiro, Zot, më shiro, Zot. Me mëshirën dhe mshuri dhe njëri dashin e birit tanë vetëm lindur, me të cilin e i bekuar, bashkë me shpirtin tanë të rëshejt, mirë dhe të bërës tani e për erë, e në jetë të jetëve. Amin. E përmishoj dhe i lindës e shpëtona, për shpëtimin e botës, dhe për qivin gjëror, o Jesu Krisht, dhe në virgjëreshë, e cilat e ka lidhur, na e bërën vajtëse, Perëndi i jetërve tanë, o Zoti i bekuar. E përmbi shenjë të ylindës e shpëtona, birit plot me mëshirë, që ke lindur onën e kulluar lutjo i, të na i ndjejo fajen, dhe njodha shpirtërore, se thëresi me Zot të madh, Perëndi i jetërve tanë, o Zot je i bekuar. Lavdiratit e birit edhe shpirtit shenjtë, thesarin e shpëtimit dhe burimin e papriqes në ylindëse, kështjellën e përikës dhe dorën e pendimit, u asfaqje besnikëve, Perëndi i jetërve tanë, o Zoti i bekuar. Tani e për herë e në jetën të jetëve, amin. Ata që vinë me dëshirë në jetën dhe hynore, hylindës e vlerësoj, të shëroj shpirtet e sëmura dhe trupet e vojtura, se Krishti shpëtimtar për ne ti e linde. E përmbi shenjtë të lindës e shpëtona, mos i ano, ligjëreshe ata që të luten, të imnojnë me mese me shpresë, dhe të lartësojnë me zëpengjit të jetën. E përmbi shenjtë të lindës e shpëtona, ti shëron, për herë dhe pa u kursyer, gjithë ata që të luten virgjëreshë, dhe të lartësojnë që linde Zotin tonë. Lavdiratit e birit edhe shpirtit shenjtë, ti na shpëton, nga gjithë sëmundjet e shpirtit dhe nga dhemjet e trupit virgjëreshë, pra të lartësojmë o vajzë i plotën. Tani e për herë e në jetë të jetëve, amin. Ti laron rreziqet dhe ngasjet e liga dhe pësime, zonjë virgjëreshë, pra të lartësojmë me zë për gjithë të jetën. Onën e Perëndisë, zonjë virgjëreshë, që na shpëtove me anën e Zotit Isu, të madhështojmë me gjithë ushtritë e engjëjve. E përmbi shenjtë të ylindës e shpëtona, shiko si qaj me lotë, edhe më shiromë, se ti ke fshirë çdo lot prej fytyrave, o virgjëreshë dhe linde Zotin Krisht. E përmbi shenjtë të lindës e shpëtona, gëzoje zemrën time, zonjë virgjëreshë, se ti ke lindur gëzimin për njerëzit, dhe shduke çdo herë mërdjesën e gjithë mëkateve. E përmbi shenjtë të ylindës e shpëtona, lima dhe mbrojtje bëhu, zonjë virgjëreshë, kështjellë e muri patundur ylindëse, për ikje ndihmë dhe mbrojtje e gjithë njerëzve. Lavdiratit
Patrit e Birit edhe Shpirtit Shënt, me rrezë dhe me dritë, drita virgjëreshe, edhe largoj errësirën e mendjeve, atyre që të lëqitin zonjë ylindëse. Tani e për herë në jetë të jetëve, amin. Shëro më virgjëreshëm, se jam i përmbysur, edhe po dërgjem në shtratin e vojtjeve, po e angrim dhe fal, më shëndete dhe shpëtim. Të meriton me të vërtetë, të lumërojmë ylindëse, gjithmonë të lumurën, dhe të përmikulluarën dhe mëmen e Perëndisë tonë, më të nderuarën se qerubimet, dhe më të lavdëruarën parasit e serafimet, që pa u cënuar i dhe fjallën Perëndi, me të vërtetë ylindëse ty të madhërojmë. Edhe ndrit më tepër, se çdo ditë lahëna ynë, ti që na shpëtove të gjithë prej mallkimit, o zonje të rëbotës, ty të këndoj mëso. Para e mëkateve më dërgon, musëmur pra trupi, edhe shpirti mu në fer, në ty pra përrikin të se i plotë, o shpese të shpëritin më shpëto tani. Në ne shpëtimtarit o Shën Mari, priti lutje tona të pavyera dhe mshurish, nuk ju pa pushuar ati që e ke lindur, o zonje të rëbotës, ti ndërmjeto për ne. Këngën ta këndojmë për me gëzim, ty më e bekuar, virgjëreshe zonjë Mari, tokën e Shën Joani, edhe gjithë shejtorët, o zonjë lutë Kristi, të më shirohemi. Gojët e pabesa u thafshin krejt, që nuk e nderoj në ikonën tënde besnikërisht, që na u tregua prej një historiani, Lukashan apostulli si u dhejqëse. Forca të njëllore, miqeve dhe o Joani shëjtë, 12 që nga postuj, të gjithë të shëjtorët me zonjë virgjëreshe, të gjithë të ndërmjetoni që të shpëtojemi. Për shumë vjetër krye Zot, shenjtë Perëndi, shenjtë fuqishëm, shenjtë padekshëm shërona, shenjtë Perëndi, shenjtë fuqishëm, shenjtë padekshëm shërona, shenjtë Perëndi, shenjtë fuqishëm, shenjtë padekshëm shërona, lavdi Atit e Birit dhe Shpirtit të Shenjtë, tani e për herën jetë, amin. Ti njët e shenjtë shërona, o Zot falë mëkatet tona, o Zot i madh i botës tona, o i shemë vështro së mundje tona premrit tënd. Më shiro Zot, më shiro Zot, më shiro Zot. Lavdi Atit e Birit dhe Shpirtit të Shenjtë, tani e për herën jetë, amin. Aty ynë që jemi qejtë, u se të roftë e mbyllë, ardë mbretëria jote, u dhëtë dëshira jote, si të qelë ashtu dhe mile, bukën tonë të përdishme, jep të në besot, dhe falë nga fajet tona, si kurse dhe ne o falin fetërve tanë, dhe mos të shqenë nga se, po shpëtona nga i ligu. Se jotja është mbretëria dhe fuqia dhe lavdia, e Atit e Birit dhe Shpirtit të Shenjtë, tani e për herën e jetë të jetë të bëjë. Amin. Më shirona, o Zot, më shirona, se duke na munguar çdo mbrojtje ne mëkatarët të drejtojmë ty si Zot që je, këtë lutje më shirona. Lavdi Atit e Birit edhe Shpirtit të Shenjtë, më shirona, o Zot, se tek ti e kemi shpresën, mos u zemërote për me ne, as mos i kujto pa udhësit tona, por hidh sytë dhe tani si i dhemshur, dhe shpëtona nga armiqtë tanë, se ti je Perëndia ynë dhe ne jemi populli yt, të
Të gjithë jemi veprat e duarve të tua dhe thërresim emrin tënd. Tani e për herën e jetët e jetëve, amin. Hap në derën e dhe mësurisë o ilinës e bekuar, ne që kemi shpesit e ti të mos gabojemi, shpëtofsi me anën tënde nga rastit e keqia, se ti e shpëtimi të kishterëve. Mëshirona o Perëndi, sipas mëshirës së të madhe të lutem dëgjoj dhe mëshiro. Mëshiro, Zot, mëshiro, Zot, mëshiro, Zot. Lutemi dhe për ruajtjen e kësaj gishte të shenjtë të këtij qyteti. Mëshiro, Zot, mëshiro, Zot, mëshiro, Zot, mëshiro, Zot, mëshiro, Zot. Mëshiro, Zot, mëshiro, Zot, mëshiro, Zot, mëshiro, Zot, mëshiro, Zot. Mëshiro Zot, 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 mëshiro Zot. Mëshiro Zot, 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 mëshiro Zot. Lutemi dhe që Zoti për ne dëgjoj zërin e lutjes sonë, gatarëve na mëshiroj. Amin. Dëgjona o Perëndi, shpëtimtari, shpresa gjithë anëve të dheut, dhe atyre që ndodhen larg në det, dhe i mëshirshëm tregohu o Zot për mëkatet tona dhe mëshirona. Mëshiro Zot, mëshiro Zot, mëshiro Zot. Se ti je Perëndi mëshirues dhe njëri dashur dhe ty ta drejtoj lavdin, Atit e Birit dhe Shpirtit e Shenjtë, tani e për në jetë të jetëve. Amin. Lavdiatit e Birit dhe Shpirtit të Shenjtë, tani e për herën e jetëve, amin. Mëshiro Zot, mëshiro Zot, mëshiro Zot, beko kër Zot i Shenjtë. Krishti Perëndi i vërtet, me ndërmjetimet e nënës të pasëmuar dhe këtë papëryer, dhe të shenjtë etëve tanë mëshunar dhe glorës, të i prindër të shenjtë të drejt, Joakim në Ana, të Oshënar, Joaniki, i rëdëshmor një Kandi, Mirës, Shësibje, Klusim sot dhe gjithë shenjtorëve në mëshirove dhe në shpëtosi Perëndi i minjë dashës e në mëshirues. Gjithë sa për i keni për kran, në mbrojtje tënde të fortë, o zonje shëjtë Mari, tjetës kemi ndërmjetim për para Zotit të qenë, në rezikë në i dërim, për ne të kujdeset, ne që po përmbysemi nga fali rëndë për dhe, në ne Perëndisë e lartë, ty po të përgjunje migrena, dhe shpëtona ne që po të lutemi. Gjithë sa helmoheni gëzon, dhe i mbrosa janë të shtypur, sa kanë uri ushen, ti pre të huajtë të verbërit i ndriçon, të sëmurët në këmbi gre, ata që mundohen, ti shlo dhe i forcon edhe jetimët i rrit, në ne Perëndisë e lartë, ty po të përgjunje migrena, dhe shpëtona ne që po të lutemi. Ti të falur është Mari o e lindëse, shpëtona gjithë një, nga të gjitha shtëngicat e helmeve. Çdo shpresë më ty e varo zonja e lindëse, nane Zotit Krisht, ti më ruaj për herë e ti më mbro. Me uradat e Zotit dhe në shenjtë, o Zoti Jesu Krisht, për në mëshirona dhe shpëtona.